Se takat pastaj varen nga centimetra. Po. Vallai, ma ato taka që kishte ajo nuk e ka atë gjatësi, se e pash. Po do isha e bashkëpunoj. Shohim si do sillesh. Dorin, taka shumë. Shikojmë bakllava një herë. Lopa. Lepra, Lopa është e lepra, preferuara. lepra, lepra. A, ku që Edhe s'do lopa lepuj, po, qajnë. kemi dhe lepuj. Si? Qa si bëjmë lopa? Gjitha të mirat. Lopa. Na që është e lopa? Lepuj duhet i kap. Me kap leprat, me që e fantazi. Si ka kap asnjëri lepra deri tani. Si ka kap asnjëri. Qa thu, po ti asnjëherë si e ka? Si është Leprat si e ka? caktuar puna Jo, unë i atje. shoh kur vrapojnë. Edhe ti si puna ime. Po, i shoh. Gëzuar po, do fëmijë. Dhe më thonë të lopa, kush është? Gjini je i madh, Gjini. E kape. Te lopa jam unë dhe Romiri. Do më thonë do të shkojmë, do më thonë, për i punë janë dy veta. Këtë gjinin e kam parë diku, a në televizor, a diku, po ti... Në base. A, jemi, e të kam parë. Ke qenë pak më i imët. Pak më ime në base. Pak më i imët. Në base kjo mjekra, Nuk ky e di, po, iluzioni po, optik, fytyrë, po, ndryshon. fytyrë që nuk harohesh. 25. 26. Je nona, nuk je nona krimit. nuk e shoh. Ç'do them Liri? Më pas ka fiksu që u pas ka Është një kompliment i këtij, tash ç'do them. Mekja. Po, është hera parë që bëha me E kostum. mbajta. Po më durova sonte. E mbajta. Shijoje. Nuk e di, kam harruar se jam në stratosferë. Filloi eksitimi, kjo ka rëndësi. Unë do t'i ke vrarë Që gjurmë. do të nxjerrë reaksionet e veta, duhet të irritohet. Ishte E bëj unë që pilafi. Pilafi. të fluturoj me ballon. Jo, kam. Rop, rop. Që ka shumë e fortë, të thënë drejtën. Unë duhet me hongër që ta përballoj, se unë jam pa drejt. Po s'besoj se do ta preki, ëh? Po s'e prek. O tani, po ta prek. Klevis do në gjo, ne, E, menove të njëjtën gjë? vjen keq. Halli, Apo po s'kemi ç'bëjmë. je model edhe këto. Kanë kocka. Kur ke ndaluar se luajte futboll? Kur ke ndaluar se luajte? Nuk e ke luajtur. Kam qenë në Dinamo, mas Dinamo shkova ke Erzeni, Ma tani me Dinamo City. Dinamo si është do tani. Po pra, pse që ke Dinamo Aha. Viso, me Erzenin viso. Kush është skuadra e fundit me të cilën ke luajtur? Po këtu në Shqipëri? Ke bregu lumit. Me Dinamo. E kuptoj. Fillon nga Tirana, mbaron në Adriatika i lumit. Po s'ka qenë Francë djali. Fantazisti, trequartisti. More dja e peskenën ti. Jo, Talent. E pas talentit njohje, duhet të kesh shumë kontakte të forta, plus që unë kam bërë gabim, që nuk ma kam mësu, që do të kisha një CV të Do të kisha një CV tanën, domethënë, me videot e tua, sekuenca, sekuenca, edhe atë CV-n e çon tek një menaxher. Ai menaxher As prezanton njëri nëpër s'ka. ekipe. Kurse unë e pas se pas të pa që të më mësonte një njeri klikate që ku isha i vogël deri se kena pas atë fatë, asë njënë. nuk sa E do të shumë kesh sa. miqë shok para në botë do pas CV jashtë. Ose ke një drejtor sportiv të klubit tat që është shumë i fortë dhe ditë të të promovojë edhe jashtë. Dhe të shesi mirë. Jo, pas CV nuk ka ç'të bëj. Është e vështirë të mirë. Është e vështirë se nga fillimi duhet me ta bo dikush për me ndërtu. Edhe tani shumë është. Janë video që hidhen në YouTube dhe bëhet kolazh. Kolazh ke drejtor sportiv të klubit tat që menaxhon shet vetë për në emër të klubit. Me kartë. Unë nuk di që kush merr vesh futbolli. Oreksi, oreksi gjë e madhe. Ka bëj. Që ti ke të regjistruar, pret, edhe ke bërë një disk. Atë disku, jo, nuk e di. Shof, shof. Janë direktorë, janë direktorë. nuk e kanë si punë, do të thotë që hajtë është shumë njohim gëzë. A do pak sallatë, se po e haj shumë të Është shumë e mirë rugola, natë ka e Më fal, më fal se futa. Jepi. Prit, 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 prit. Kjo kjo qefi është e Nice. Shumë e shijshme. Dhe pati më buti ke gjithë piscina aty për të nxit date, si pas po të mua. Ashtu se se kam pas interes. Tash ju pëlqen po. A njerëz. Po na sjellin këtë darkën shumë kur vjen të gjithë offshore. Me thënë drejtën, janë darka të mira, po janë jo të stilit tim, janë të rënda, kupton? Po ke ushqim për 2-3 ditë. Edhe jashtë edhe brenda. Ti e ke parë që unë haj vetëm për shembull një gjë. Një pulë, një pak oriz dhe një fetë byrek dhe unë e mbyll. Tjerat më interesojnë çfarë janë këto, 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 këto. Kjo Nesër. baklavaja nuk e kuptoj. Nesër, nesër. Ha, bro? Ah, Ka me po, mor takat. po, po. Do me mor takat. Në lujt. Kopoçka ti thojnë ana. Po që. Si i thoni pak, paçka. Kopoçka. Jo, ato që- jo, ato që- Futbollit. Kopoçka. Ah, ku paçka. Se paçkat janë gjë tjetër. Paçkat, paçkat janë ato që duhet kishte vesh. Takat ti ngllëm pak. Duhet kishte vesh moza për për mjellën, paçka. Vërtetë? Po, po, mos ta vesh jerun ty atë paçkën e mjellës dalin shalë në dritë. Po hajde tash. Bravo në kam pa. Kam që. Po me këtë ta kërcejmë? Ka kohë. Veç ta kërcejmë e ty. Se s'kam ku ta gjej tjetër. Me më parë unë i thash. Çfarë numri ke pas? Në futboll. Jo, jo, 10. Në meç, në kam pas Lëvizje, se timin. di çfarë. Sa do që mund të jesh Ke vjet. kuptuar çfarë toksin. Po rol vjeç. Unë kam pas Do 10. bëjmë mjella me moshi gjuetari Po, unë i dy. kanë, më kanë lënë krah Vazhdimi. djathtë. Ë, Ju fut Do, me do majtën. se filloj me aty majtën. ku e keni lënë. Po, si Robeni. E ke parasysh ku e mbarove. Po, po, Dhe edhe nga në mes aty, më kanë lënë shpesh. se Fillon jepi një topat rrok i mirë. çmendur dhe ajo gjëja që kemi folur. Ta shohim. Ta bëjmë. Ta ta thym komplet pastaj. Vetëm do më japësh dorë të lirë se nuk numëroj dot. Po pse ti kujton se unë kam nerva të merrem me koreografin tënd? Unë do të ndjek. Jo, ka, e, kam hallin e. Unë ndjek. Bravo. Unë ndjek. Shumë mirë. Më dalin thinjat mu me ty? Unë unë ndjek. Bravo. Bëjmë një gjë. Edhe spektakël po. Po, okay. Më ta ambasador. Se ngelëm, ngelëm të bë lloqe. Jo që dhe jemi jashtë standardit tonë, kjo është problemi. Shumë jashtë. Biro, Lodhëm, lodh shumë. mamush. Se rashkët s'është e fortë. Po, po, ti. Vallë Shqipërie. Po, Më shumë, më shumë pak që mos lodhëm. Aq. Po kanë sjellë edhe logon e trëndafilit që më shkon në fustane. Tash është trëndafil si përfundim. Trëndafil, Ja, mo. pra, se më ka besuar që në fillim, po këto thanë roze, roze. Po çfarë roze, drejt. Po unë mund të bëj një diçka, edhe bën koktejl. Mm. Unë e bëj vetë këtë trëndafilit. Edhe unë. Bile e dhash eh, paçës me pa alkool, pa alkool. Çfarë ka gjeti? Na gjeti. Po këta janë butë. Ha? Këto janë mjau mjau për çfarë sa kanë pasur. A, janë të butë. Ushqimi Janë është atë si shumë. grifsha, si dihet. Zemra, 19 vjeç e 25 vjeç. Kemi Në më dëshe e bjondi me? 19 vjeç ishte Që vajza. ka- Po duket gocë e mirë, në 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 kuptimin. Ja, ja. Nuk duket, pastaj 19 vjeç çfarë do bësh vëlla? Por Ban, më ban, ban, mendosh, ban, nuk ka aty. jo më jo, ajo do bëj lojën e vet mirë se të vijë, është më duket gocë e pastër, gocë e bukur, Jo më jo, gocë e për çfarë mirë. për çfarë na kanë hi deri tash, Po, kështu këtë në po- pamje janë më të mirë, po po. Këtë po të them pra, që ç'na kanë parë sy deri tani, duket më Pa diskutim. më të bashkëtueshmit. Po, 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 po. Po, ky i qeshun, djali. Kaq pra, ditë përgjigjet, në Po, rregull. po, po. Aq më. Zoti marrim për shtëpi. Po, për shtëpi kemi Për ne, po shtëpi në kena kuptimin. marrë të me, po. Si kemi marrë për shtëpi tona jashtë. Po, nejse. Mm, do ta provosh? Nice. E provova, e provova mrenda, e kam mrenda. Shumë nice. Jo, me... Me përzierje. Mos i thoni njeriu gjë, themi rregull. Që, a, bie ta provoj pra. Po ha pra, ça njëshi që është. A bon, ta... Shumë e mirë, ja provoj edhe ti. Mm. Avash ti, avash. Prit, ja, prit. Hajde mo? Ej, kujdes, e kam hedh. Tash, zua. E karikatu, a? Jo, dha një teke pra. A, pra. Këto e mbajnë dorë gjithë ditën tani. Mhm. Është di ç'të bë kjo, është sheqer, sheqer, sheqer. Moj sheqer, moj sheqer, të kisha puthur dhe një herë, poro po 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 poro po. Ta hashti. Sheqer hahet, nuk puthet. Puthe lepurushat. Si më dorë në vanecë, më blerin. Unë e kisha frikën, vëlla. Unë kisha frikë dhe për, do të thonë, filloi nga fakti që kisha frikë që do dilte një vajzë, duke bërë ca llogari. Dhe isha, një nga këto frikrat isha që dilja vetë. Ta, ta vejmë qartazi, nuk mendova që do dilte Vanessa. Mendova që do dilte një vajzë. Dhe më të rrezikuarat isha unë dhe ajo. Kaq. Se unë fund fare jam. Kam Pak të na, pak të votuarit që kanë qenë, as kujtohet po, para dy javës, kështu që. Nice. It's nice, gjëra. Çik muzika gaj sikur da e kishte vënë. Për të mirëpritur të të ftuarit, jo për ne. Vazhdo e muzikën. Aman o burrë, sikur po i kërkoj lekë o burrë. Ti prej natës ta me. E di, thotë, filloi ajo me kërku. Ti e di që në palestër unë kam njëjtin problem, unë sa hy, se ne kemi në crossfit, ti duhet bësh, janë tre faza. Warm-upi, forca dhe pastaj stërvitja, workouti. Dhe ajo, muzika vetë vetëm te workouti në fund fare. Te e para i dëgjon instruksionet e profesorit, te e dyta është forcë, kështu të trish kujdes se mund të bësh në në gjë, dhe e vjen në fund fare. Unë sa hyj aty, të ma veni çik muzika, të ma veni çik muzika. O më çfarë do pagoni drejtat e autorit ju po, po ma veni çik muzikë. Dhe sa hyj unë atë, më urrejnë. më urrejnë. Edhe më vejnë muzikën që nuk më pëlqen normalisht. Unë stërvitem gjithsesi. Derisa fund fare, pastaj, pas stërvitjes, bëj çik kardio. Të ato si... Ku e bë crossfitin ti, he? Të Alfa. Alfa. Për mua e më të mirë në Tiranë. Kam gjirë, i kam bërë ca. Pastaj krijon dhe grupin tënd, më kupton? Se do po, s'do, po, po, do s'do dy orë gjysmë në ditë, do t'i kalosh atje, do stërvitesh 4-5 herë në javë. Po, po. Shef më shumë ata se robët e shpisë. Ha? Javën tjetër të ishte mbyllur. Do mbyllen pra s'del, s'hyn më njeri. Jo me mu, jam shumë njerëz më shumë si kohë si A me ik? Kryet punë, shku shtëpi. Po edhe mund të ikim po deshëm po. Po unë ja kam hallin ju se po ika përpara kohe do iki me 10.000 euro më pak, më kupton. Pa i gjetë ato lingotat. Jo, jo, është fakti që është penalitet pra. Ata i kanë... dorëhiqet, Ha, më dhe, na e zhdëtëshëm, po. I sekond. Tashi, ata janë mjellë, që sonte, a? Janë mjellë ato, Janë mjellë për mua, janë mjellë kur kam bërë, kur bëm lajthit. Ja, ja, më... Por të lutem, si person që merret me arat, Unë di ku janë gropat. Këshillo. Bashkë me të japin? Jo, jo, këshillo këta hmm. demat e, e pa mhm. që mos na prishin grurin. Pse si kujton se do ndjek kush këshilla tu? Ma mirë më sa gjë frymë ka të lehtë bën çfarë. Edhe unë ndaj nuk fola. S'ke nevojë më folëm. Si jena edukator. Kush e di, di, kush s'e di, s'e di. Qartë, qartë. Po i le të qartësoni. Hë? Po i le të qartësoni më shumë. Jo, më mbyllëm ne çfarë qartësojmë. Çfarë për të qartësu kemi dale? Help. Ne shtëpi tonë. Për të qartësu, këtu kena ardhur mu qartësu. Po. Këtu kemi ardhur që ato 4-5 qartësitë që kishim. Na humbin fare. Na humbin fare, dalim atje jashtë dhe fillojmë nga fillimi. Si është puna televizion, televizion, domethënë, këto formate të gjëra. Okej, të bluj. Po bëre ç'bëre, na e more dhe gocën. Po tani më mirë gocën se të Hajde, ej, Romi. Wow! Më në fund, diçka e re. Kam frikë se njollos kostumin e Altin Micit. Atëherë, mirë, këtu është dhoma e pianos.